Na ishte një herë një kohë, një druvar që kërkonte dru zjarri. Kur has si papritur, një copë druri të pazakont. Kështu, a i nëzitoj ta kapte copën e drurit dhe kur e mori në duar, a i bërtiti plot emocion dhe entuziazm. Pa shiko sa dru i bukur, qenë ka vërtet fantastik. Do filloj me një herë të gdhen një karrige të bukur, ku do t'ulem pas gjithë kësaj ecje të gjatë. Druvari u ul dhe filloj me një herë punën. Sa po filloj të gdhënte, druvari dëgjoj një britmë. Hey, çfarë po bën? I friksuar, druvari filloj të shikonte përreth, por nuk pas kënd. Kështu, filloj përsëri të gdhente drurin, kur dëgjoj përsëri të njëjtin zë. O lelele, më dhëmbi! Druvari i tmerruar lëshon me një herë drurin. Pasi u sigurua që askush mos ishte përreth, druvari mori drurin dhe vrapoi sa më shpejt të mundte në mes të pyllit deri në qytetin e tij, derisa arriti në shtëpinë e një kukulltari të quajtur Gepetto. Druvari trokiti me këmbgulin në derë dhe Gepetto e hapi. Gepetto, të kërkoj ndjes që të shqetësoj, por gjeta këtë copë druri të pazakont në pyll dhe doja të ta jepi aty. Faleminderit. Gëzohem gjithmonë kur kam dru për të kthendur. Në fakt, kjo nuk është një copë druri e zakonshme, Gepetto. Çfarë do të thuash? E po, nisa ta gdhënd me thikën time të vogël dhe papritur filloi të fliste, si njëri i vërtet. Foli? Ky druri këtu thua? Po, sikur të ishte e gjallë. Dhe pastaj e mendova mirë dhe ju e dini, me qenë se dikur keni qenë kukullist, mund t'ju hyj në punë. Shumë faleminderit. Mos u shqetëso, djelush. Do të kujdesem shumë mirë për këtë copë druri që më dhurove. Kështu pra, Gepetto i hyn punës. A i përgatiti veglat e tij dhe filloi të punonte me zell në copën e drurit të sjell nga druvari. Pas një dite dhe një natë të tërë pune, Gepetto arrin të bëjë një kukull të vogël, të formuar si një djalë. E di unë, do të thras Pinokjo. Përshëndetje, babi. Gepetto u habit aq shumë kur kukulla foli, sa përpak ra nga karrikja. Pra ti mund të flasësh? Sigurisht që mund të flas, por do doja të dija, a më bën kjo një djalë për i vërteti, apo jam akoma një kukull druri? Për tani je një kukull, por një ditë do të bëhesh një djalë i vërtet. Pinokjo u trishtua dhe filloi të qaj. Po atëherë çfarë duhet të bëj? Dua të jem një djalë për i vërteti. Si fillim, do të duhet të shkosh në shkollë. Çfarë është shkolla, babi? Shkolla është vendi ku mësojmë gjëra të reja dhe interesante nga mësuesit dhe bën gjithashtu miq të rinj. Është shumë bukur. Më pëlqen vërtet kjo gjë. Të lutem, a mund të shkoj në shkollë? Sigurisht, biri im. Për shkak se Gepetto ishte shumë i varfër, ati u desh të shiste një nga daltat e tij më të mira për të bler libra për Pinokjon dhe një çantë shpine. Por gjëja më e rëndësishme për të ishte që Pinokjo të shkonte në shkollë, ashtu siç donte ai. Dhe ditën e parë të shkollës, Gepetto i thot me ngadalë dhe kujdes Pinokjos: Të lutem, më premto se do të shkosh direkt në shkollë dhe do të kthehesh me një herë në shtëpi tek unë sapo të mbarosh mësimin në shkollë. Të premtoj, babi. Dhe në atë moment, Pinokjo u nis për në shkollë. Megjithatë, nuk ju deshën shumë hapa pasi u nda me të atin, dhe Pinokjo e harroi me një herë premtimin e tij. Pa kupolën e një cirku më tutje dhe tha: Nuk dua të shkoj më në shkollë, dua të shkoj në cirk. Pinokjo e shiti çantën e tij të re të shpinës dhe librat për të bler një bilet për cirkun. Menjëherë, u turr drejt kupolës së cirkut. Shikoi rreth cirkut me sy të zburdulluar. Ai nuk mund ta besonte sa argëtuese ishte. Ishte i lumtur që zgjodhi të vinte këtu në vend të shkollës. Por, sapo ishte gati të ulej, dëgjoi një zë të fortë që e thriste nga skena. Ti djalosh! Si guxon të më ndërpresësh lojën mua? Eja me njëherë këtu! Pinokjo ngriti syt për të parë kukullistin Mangiafuoco që i bënte shenjë. Pinokjo u ngjit në skenë i friksuar.
Kam një ide të mirë që të djeg ty në një sobë për të gatuar darkën time sonte. Ju lutem zotëri, nuk duhet të krijoj probleme. Jam vetëm një djalë i varfër nga një familje e varfër, kaq. Ti ke një familje? Po, një papa. Dhe ku është ytar? Ai është në shtëpi. Ne jemi aq të varfër sa nuk vim dot as këtu në cirk. Atëherë, si arritet hysh brenda? I bleva bileta duke shitur çantën e shpinës dhe librat që kisha për shkollë. Mangja fuokoja tundi kokën. I erdhi keq për djalin e gjor dhe babain e tij. Dhe për këtë gjë, donte të bënte diçka të mirë për ta. Më dëgjoj, djalosh. Tani unë do të jap disa para, por dua që ti çosh të gjitha në shtëpi që të ndihmosh të tat. Më dëgjove? Patjetër zotëri, shumë faleminderit. I gëzuar, Pinokjo u largua nga cirku për të vrapuar në shtëpi sa më shpejt të mundej dhe për t'i dhënë Gjepetos lajmin e mirë. Megjithatë, një dhelpër dhe një mace i bllokuan rrugën e tij. Ku po shkon me kaq nxitim, djalosh? Po shkoj në shtëpi te babai im. Dhe çfarë ke në dorë? Asgjë. E me të thënë këtë fjalë, Pinokios, në atë moment, filloi t'i zgjatet hunda dal nga dal. Po të pyes përsëri, çfarë ke në dorë? Janë thjesht disa monedha që i duhen babit tim. Është e rrezikshme që ti mbash ato në shtëpi. Nëse të shiron ti mbajmë ne. Dhe tani, djalosh, na i trego rrugën. Pastaj nga larg u shfaq një zog i zi. Mos ju beso atyre! Ata do të marrin parat! Ata do të marrin parat e tua! Pikërisht në atë çast, macja ju hodh zogut, e kapi dhe e gëlltiti. Miau, zogi trash! E she, nuk është e sigurt këtu. Le t'i çojmë parat në shtëpitë e babait, në këmbim të një vakti për secilin prej nesh. Pinokjo mendoi se ishte vërtet e rrezikshme të mbante monedhat e arit, dhe kështu ja jep menjëherë macës dhe dhelprës. Në rregull, do t'ju tregoj rrugën. Por kur Pinokjo ktheu kokën, dhelpra dhe macja ishin zhdukur. Pinokjo u ul në tokë dhe nisi menjëherë të qante. Ai nuk vuri re që në fakt ishte afruar një zanë e vogël. Përse po qan, djalosh? Pinokjo ngriti syt lart dhe i befasuar i tha zanës. Humba disa para që i përkisnin babit tim. Ku i humbe i dashur? I turpëruar nga ajo që kishte ndodhur në të vërtet, Pinokjo i gënjeu zanës. Unë kam një vrim në xhep, nga ku mund të më kenë rënë ato paratë. Hunda e Pinokjos filloi të rritej përsëri, ndërsa zana e shikonte çfarë po ndodhte. Sa herë që ti do të thuash një gënjeshtër, djalosh, hunda jote kështu ka për të rritur. Po pse? A ka lidhje me faktin që nuk jam një djalë i vërtet? Jo, ka të bëj me faktin që nuk je i sinqert. Po atëherë çfarë më duhet të bëj unë që të bëhem një djalë prej vërteti? Duhet të shkosh në shkollë ashtu siç i ke premtuar babait tënd. Në rregull, do filloj të shkoj në shkollë. Zana i shfaqi me magji një libër dhe një çantë shpine të re. Dhe Pinokjo u nis menjëherë për në shkollë. Por si më parë, Pinokjo u shpërqendrua gjatë rrugës nga një park argëtimi. Ai hyri brenda dhe bëri një xhiro kudo. Pasi admiroi të gjitha atraksionet e parkut, Pinokjo u ul për të shijuar një akullore. Teksa hante akulloren, Pinokjo dëgjon bisedën e dy njerëzve që flisnin aty afër. Po, gjëja e fundit që dëgjova ishte se ai kishte shkuar të kërkonte djalin e tij dhe nuk u kthye më. Vërtet histori e trisht apo jo? Shpresoj që ai burri shkret të jetë mirë. Mos është mbytur? Jo, duhet të jetë ende në kërkim të Pinokios. Pinokjo ishte vërtet shumë i trishtuar nga ky lajm, veçanërisht nga që e dinte se për fajt të tij, Gjepetoja tashmë kishte humbur. Po të mos kishte shkuar në cirk në vend që të shkonte në shkollë, nuk do të kishte ndodhur asgjë e keqe. Pinokjo u largua nga parku i argëtimit aq shpejt sa t'i mbanin këmbët e tij prej druri. Ai vrapoi te doku dhe mori një varg të vogël hua. Filloi menjëherë të voziste në det për të kërkuar të atin e tij, Gjepeton. Pinokjo voziti për 3 ditë e 3 net. Krahët e tij ishin të lodhur dhe kishte filluar të besonte se nuk do e gjente kurrë Gjepeton. Më në fund, Pinokjo e pa atë duke u mbajtur në një copë druri mbi ujë. Ai u afrua duke vozitur dhe e ndihmoi të hipte në bark.
Edhe pse ishte i lodhur, Pinokjo voziti dhe për 3 ditë e 3 net të tjera, derisa ata u kthyen të sigurt në breg. Ai e çoi përsëri në shtëpinë e tyre dhe i bëri një supë të nxehtë. Pinokjo kujdesej për Gjepeton ditë e natë dhe i bënte të gjitha punët e shtëpisë. Më në fund, pas një javë për kujdesjeje, Gjepeto erdhi sërish në vete dhe u ngrit nga krevati. Biri im, pas të gjitha shqetësimeve që më ke sjell, tani, më në fund e ke kuptuar se çfarë do të thotë të jesh një djalë i vërtet. Pra kjo do të thotë që tani unë jam një djalë prej vërteti, babi? Përpara se Gjepeto të kishte mundësinë të përgjigjej, Zana e vogël u shfaq sërish. Ende jo, Pinokjo, por unë do të bëj një djalë prej vërteti. Ti u tregove një djalë i Zotit që shkove të kërkoje babain tënd, u kujdese për të dhe u solle ashtu siç do të bënte një djalë prej vërteti. Pinokjo zgurdulloi sytë e tij sapo pa Zanën e vogël duke ngritur shkopin e saj magjik në ajër e duke i bërë një magji atij. Pinokjo, që sot e tutje do të jesh një djalë prej vërteti. Ndërsa pluhuri magjik u vendos në kokën e Pinokjos, ai është ndëruar nga një djalë prej druri në një djalë prej vërteti. Në pamundësi për ta besuar veten, ai filloi të prekte hundën vazhdimisht. Pra kjo do të thotë që unë nëse tani them një gënjeshtër, hunda ime nuk do të rritet? Gjepeto dhe Zana e mirë qeshën me gjithë shpirt. Nuk do të isha shumë e sigurt për këtë. Tani më premton që do të shkosh në shkollë? Të premtoj. Dhe do të jesh një djalë i mbar për babain tënd? Të lumt, Pinokjo. Të falenderojmë nga zemra. Zana i jep një lam të mirë të ëmbël Gjepetos dhe Pinokjos dhe vazhdoi rrugën e saj. Që nga ai moment, Gjepeto dhe Pinokjo jetuan një jetë të lumtur së bashku si babë e birë. Pinokjo tashmë ishte një djalë si gjithë djemtë të tjerë dhe kishte mësuar se është shumë e rëndësishme t'i dëgjosh prindrit e tu dhe gjithmonë të thuash të vërtetën. Pinokjo i mbante gjithmonë premtimet e tij dhe Gjepetoja kujdesej për Pinokjon si një djalë prej vërtetë që ishte.